Qendra ditore për fëmijë dhe të rime pengesa dhe vështërsi në zhvillim Sirena në Ulqin, fal donacioneve të shumta në periudhën e pandemis, mirëvajtjen e procesit të mësimit individual po menaxhon në mënyrën më të mirë, edhe pse pandemia ka rënduar punën, shprehet drejtori i qendrës në fjalë Bilal Alaj. Deri më 23 gosht të punësuarit dhe fëmijët kanë qenë në pushimin veror dhe me 23 gosht ja kemi fillu punës, por jo me fëmi kemi fillu me 1 shtator dhe me të punësuarit për të bërë para përgatitjet për punë. Është shumë edhe interesante, por ma shumë e mirëshme që numri i fëmijëve brenda pushimit është rritur edhe për 3 fëmijë të tjerë, dhe të të kanë qenë 39, tani janë 42 fëmijë aktiv të cilët e ndjekin qendrën ditore këto. Epidemia, si që jemi të njohur në mbarë botën, ka kriju vështërsi, por vështërsi në ka kriju edhe ne këto në punën e përdiqme që bëjmë, përshkak sepse duhet të përmbahemi masave të cilat janë të parapara si institucion. Kemi probleme të cilëve u kemi dalë në manë, sidomos puna individuale, siç jemi të detyruar të punojmë, pastaj transporti i fëmijëve me furgon prej shtëpisë e në qendër dhe anasjelltas na ka kriju probleme, sepse çdo fëmijë të cilët e kryjnë tretmanin apo orën këtu, atëherë duhet me një herë të dërgohet në shtëpi dhe vinë pastaj tjeret, që për shkaku ashtë që mas të grumbullohen fëmijet gjatë punës individuale që bëjnë. Janë masat tjera higjenike të cilat në kanë kryu, po ashtu edhe shpenzime, por edhe probleme të cilat ju kemi dalë mon, dhe për momentin faktikisht i kemi plotësuar të gjitha kërkesat e masave të parapara për një punë që zhvillohet në këtë qendër. Ndërkaq, e situatën epidemiologjike drejtori Alaj e vlerëson stabile. Aktualisht, 2 fëmijë janë në vetizolim për shkak të infektimit të familjarëve të tyre. Sa i përket infektimit, nuk kemi pasur fëmijë të infektuar, por 2 fëmijë për momentin janë në izolim për shkak të paraqitjes së infektimit COVID në familjen e tyre. Dhe kështu që për hir të masave që mos ndodhë diçka matutje ose mu transmetu ata këto të fëmijë të tjerë, i kam liru edhe në marveshtje me prindrit që deri sa të stabilizohet situata në brenda familjes tyre, që ata fëmijë dhe të rinë të shtëpia. Si pas drejtorit Alaj, situata financiare nuk është for stabile, por fal donacioneve të shumta është e përballueshme. Po me paga mujore sa i përket jemi në minus, dhe jo vetëm ne si institucion, po të gjitha institucionet publike ku është komuna themeluese, por si do qoftë e rëndësishme është që shpenzimet sa i përket derivateve të furgonit të cilat na janë kriju në një mas kohë të madhe dhe mjetet higjenike fal donatorve të cilat interesohen dhe më ndihmojnë në këtë drejtim, kështu që jemi duke ja dalur, duke u falemderuar edhe njëherë donatorve të shumë të cilat nuk ngulojnë kur doherë që kemi nevoj, ju drejtohem, ose edhe me drejtohen me telefon për nevojat, dhe kështu që sa i përket, kësaj anë jemi të stabilizuar dhe nuk kemi mungesa në këtë drejtim. Por me paga, si që qëndrojnë të gjitha institucionet tjera, ashtu jemi edhe ne.
Dëtimi problematike apo debat ka zhuar dhe në parlamentin lokal pajisja me licencë e kësaj qendre. Keni arritur ta merë një vendimin duke ditur që ka kaluar procesin të themi të votimit? Po, është një problem që zgjat gati 2 vite. Shkaku kryesor është kontrata ndërmjet institucionit të qendrës ditore Sirena dhe shtepisë së kulturës. E ajo kontrat ende nuk ka arritur drejt e qendra këtu, pasi Ministria për Mirëqenie dhe Punë Sociale kërkon që të licencohet qendra. Sa i përket kërkesave tjera, qendra i ka plotësuar të gjitha kërkesat që kërkon Ministria për me marrë licencën ky institucion. E rëndësishme është kuadri profesional. Atë kusht e kemi plotësu, sepse ai kusht plotësohet në raport me numrin e fëmijëve. Dhe atë kusht e përsëris edhe një herë e kemi plotësu dhe kushtet tjera të cilat janë kriju kabinetet që të bëhet një punë individuale, se vetë fizionomia e këtij institucioni kërkon që puna të bëhet individuale me fëmijë dhe sot për sot janë të gjithë të punësuarët në kabinetin e vetë dhe bëjnë punë individuale. Por, mbetet vetëm kontrata e cila në kuvendin lokal ka kaluar, por ende me shkrim nuk kam kur farë vendimit që të jo dërgoj ministris, se ata kërkojnë e presin atë, dhe edhe pse disa herë ma ka tërhekur vretjen inspektori republikan lidhur me licencimin e qendrës. Për atë baj një apel edhe për mes ekranit tuaj që të miren sa ma parë me këte që të regulohet këtë çështje, sepse është një çështje shumë e domosdoshme. Sa i përket numrit të fëmijëve që ndjekin këtë qendër, mjerisht dita ditës po rritet. Në janar të vitit 2013, kjo qendër ka pas 7 fëmijë, ndërsa aktualisht numri i fëmijëve është 42. Në 1 janar 2013, kam ardhur këtu në postin e drejtorit dhe numri i fëmijëve ka qenë 7. 7 fëmijë. Dhe ai numër vitin 2013 nuk ka patur luhatje, as ngritje, as ulje. Por përkundrazi në vitin 2014, kur veç janë kriju kushtet e domosdoshme për punë, atëherë numri i fëmijëve ka duke u rritur dhe çdo herë që kam bisedë sa i përket numrit të fëmijëve e përdori fjalën mirësht. Mirësht që ai numër sot kam rrit në 42 fëmijë. Dhe të cilët ata vinë këtu rregullisht. Kurse ka edhe në mesin e tyre, sidomos në zonat rurale, fëmijë të cilët nuk e ndjekin qendrën, nuk vinë, edhe pse furgoni është në gatishmëri edhe për fëmijët të zonave rurale, sa i përket edhe anës malit, edhe Braticës, edhe Kruçit, edhe Zogajve, kudo që të jenë ata fëmijë, ne organizojmë shkuarjen për t'i marrë me i prunë qendër, me kry tretmanin dhe me i këthy për sëri mrapa. Ala i shprehet se numri fëmijëve është shumë i madhë, por shumë prindër fëmijët e tyre nuk i sjedhin në qendër, edhe pse është i siguruar transporti.